Bizneset e sektorit të hotelerisë dhe lokalet në Vlorë, vitin e ardhshëm do të paguajnë më shtrenjt për pastrimin. Pro, Këshilli Bashkiak ka miratuar rritjen e taksës me 48%. Si përmarje që shfrytëzojnë hapësirën nga 50 deri 100 metra katror, do të paguajnë 8.000 lek më shumë në vit. Nga 12.000 lek që tarifoheshin deri më tani, do të paguajnë 20.000 lek. Edhe bizneset me sipërfaqe mbi 100 metra katror do të tarifohen me 8.000 lek më shumë, pra nga 17.000 lek në 25.000. Vendimi nuk është pritur mirë nga sipërmarrësit. Për mendimin tonë është bërë jashtë për rregullave, se duhet të konsultohesh, duhet merre një sasi xhiro, ja të themi, ndërmjet të sezonit turistik edhe dimrit. Ne dihet se në dimër Vlora nuk ka të njëjtin fluks me Bearin. Nga rritja e taksës së pastrimit do të preken 576 biznese në Vlorë.